Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, është ky emisioni pas ditës në Radio Televizionin e Kosovës. Sot është 12 qershor, një datë historike dhe shumë e rëndësishme për Kosovën. Është dita e çlirimit të Kosovës. Janë bërë 19 vjet prej kur forcat ushtarake të NATO-s hynë në territorin e Kosovës dhe kjo bëri që të largohen nga Kosova ato forcat serbe që pushtuan dhe bën masakra dhe gjenocid në Kosovë. Në këto historira të cilat kanë ndodhur gjatë periudhës së luftës, por para dhe pas saj ka pasur njerëz që kanë dhënë kontribut në forma të ndryshme. Sot do të flasim për reporterët e luftës, për punën që ata kanë bërë gjatë raportimeve në kohën e luftës, por edhe në kohën kur ka hyrë NATO në Kosovë. Me mua në studio janë dy kolegët e mi, të cilët kanë dhënë një kontribut të madh gjatë asaj periudhe. Zoti Nuhi Bityçi, gazetar që ka bërë shumë dokumentarë dhe shumë rrëfime të asaj kohe, mirë se erdhe. Dhe zoti Zek Senanaj, po ashtu gazetar që ka raportuar gjatë kohës së luftës nga terrenet e ndryshëm. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesë. E nisim me ju, zoti Senanaj. Një sfidë shumë e madhe dhe guxim goxha i madh do të duhej që në ato rrethana të raportohej për atë çfarë ndodhte në Kosovë në kohë lufte dhe gjatë kohës kur ishin bombardimet dhe hyrja e trupave të NATO-s në Kosovë. Cila është përvoja juaj për atë periudhë? Po, të them të drejtën, ishte një sfidë e madhe me gjithë disa kolegë të cilët mbulonin edhe mjetet tjera të informacionit. Ne kemi raportuar gjatë kohë pas kohë disa, ndërsa krejt në fund të bombardimeve mbeta pothuaj i vetmuar, me qenë se lëvizën njerëzit, por edhe gazetarët ishin rrethana tepër të vështira, sidomos në muajin mars kur edhe filluan bombardimet. Une kam pas shumë herë kontakte me verifikues të OSBE-s dhe me personalitetet të ndryshme që vinin e na vizitonin. Thëmë të drejten, ata edhe në paralajmëruan se do të fillojnë bombardimet. Më kujtohet verifikuesi që mbulon të rajonin e Dugaxhinit, tha do të fillojnë bombardimet dhe Liria do të jetë e juaja. Disi e prita pak si me skepticizëm, tha pse nuk po gëzohesh fort. Thash jo, ne thash me sheku e kemi pritë të ditë, por është rreziku, kemi popullsi të madhe këtu dhe mundësia është shumë e madhe që të bëhen masakra e tjera. Ju kryesisht keni qenë i stacionuar, po themi kështu në rajonin e Dugaxhinit? Në rajonin e Dugaxhinit. Kam raportuar për televizionin shqiptar, kohë pas kohë për Deutsche Welle, për Evropa e Lirë, për Qikun, bashkë me disa kolegë të tjerë. Dhe 2 ditë para se të fillojnë bombardimet, isha në fshatin Brëliq, erdhi ai verifikues me xhipat portokall që i kishin, me valizhe, ata ishin bo gati më shku dhe erdhi më tha, ne po shkojmë. Tha, bombardimet po fillojnë, por edhe ato që më ke thonë ti mund të ndodhin masakrat. Nëse je i gatshëm, vetëm edhe një, nëse je i gatshëm, tha mund vishme, mu të rejek prej zonës, thash jo, nuk pranoj kursesi. Dhe ju kanë mbush sytë latë edhe vazhdoj rrugën. Do të vazhdojmë rrëfimin tuaj sepse nuk ka qenë lehtë besoj as kontakti me redaksit, as marrja informacione, verifikimi i tyre në atë kohë kur nuk di saktësisht se çfarë ndodhte. Ju, zoti Bityçi, po ashtu keni qenë në terren gjatë kohës së luftës, në terrene të ndryshme dhe siç e tha edhe zoti Sinanaj, ka qenë një sfidë dhe rrezik po ashtu. Po, është e vërtet se ka qenë një sfidë e madhe dhe punë me shumë rreziqe. Nga se unë kam vepru kryesisht në zonën e Drenicës edhe në zonën e Llapushës, por her pas here kam lëvizur edhe në zonën e Dugaxhinit, në Dreni, në Llap, aty marrëveshje me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë së Kosovës. Ka qenë rrugë me rreziqe të mëdha, sepse duhet lëvizje me kamerë, me kaseta, ato bashkëpunim me disa shokë tanë. Arrinim të shehnim në makinat me cilat të qarkullonim, por më rëndësi është theksohet se kishëm një vullnet të madh, kishëm një përgjegjësi të madhe, dinim se krynim një obligim të madh, jo vetëm profesional, por ta informuar opinionin, jo vetëm shqiptar, por edhe të ndërkombëtar se çka po ndodh në Kosovë. Edhe mund të them se në bashkëpunim me Mixhel Kirmendin, Abbas Zekën, Ergyn dhe Ekran Debashani dhe disa kolegë tjerë, Sadik Shabanin në fillim, kemi arritur që të sillim imazhet e para nga zonat e luftës, sepse deri në mars 98-ën
kryesisht raportohej përmes telefonit, edhe nuk ishte imazhe fare nga ekipi i radio-televizionit të Kosovës që punonte për radio-televizionin shqiptar në Tiranë. Duhet të përkujtojmë këtë rast bashkëpunimin me shtabin e përgjithshëm, sidomos me zëdhënësin e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, zotin Jakub Kasniqi, por edhe udhëheqësin politik të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, zotin Hashim Thaçi, Kadri Veselin, Fatimin Limajn, Ramush Haradinajn, Rustem Mustafa Remin dhe gjithë komandantët e zonave, Rahman Ramen, Shukri Bujen dhe gjithë komandantët e zonave operative të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Pa ndihmën e tyre edhe informimi ynë nuk do të mund të bëhej, sepse ishim vetëdijshëm se me qenë se nuk kishim televizion në Prishtinë, ishte punë shumë e vështirë që të sillen ato imazhe nga zonat e Luftës dhe të montoheshin natën në familjen e Dobërçani, bashkëpunim me Mirxhan Kilmendin dhe shokët e tjerë. Pastaj ato gjerime arrinim përmes disa agjencive turistike që transportonin udhëtarë në Tiranë, të transportojmë në televizionin shqiptar. Këtu mund të ave që kontributin e agjencionit turistik Meti Turs, Beli Turs, Graniti, kam edhe disa agjenci tjera turistike. Po, zoti Sinani, nuk ka qenë vetëm lufta frontale, ajo betejë mes Kosovës dhe Serbisë në atë kohë, sepse ka qenë edhe betejë mediatike se si tregohet e vërteta në opinionin ndërkombëtar, sepse kishte të tillë që pjesëtarët e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe atë çfarë ndodhte në Kosovë e cilësonin me etiketime të ndryshme dhe ishte edhe kjo një betejë shumë e madhe. Në ato rrethana çfarë ishin atëherë me teknikë besoj të kufizuar dhe me mundësi të kufizuara të përçimit të lajmit në mënyrë të shpejtë dhe të saktë, si gjindeshit, si vepronit? Neve për fat reporterëve që ishim në i prunë telefonat satellitorit ishte shumë i mirë dhe nuk ishte mundësi që me herë të parë të mos e plotësojmë lajmin. Domethënë kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm. Them edhe një herë, duhet të përmendim ne kemi qenë një grup i gazetarëve të cilët kanë raportuar për media të ndryshme. Dhe unë isha në kryt të tyre, kisha edhe një kameraman, jo profesionist, Haxhi Rexha Metaj, ku mundoheshim që aty ku mund depërtonim në për zonat Luftës të sigurojmë edhe xhirimet. Kur fillun bombardimet, atëherë u pa se situata u rënduar tepër në Dugaxhin. Në ditët e fundit të marsit, nga frika arreten nga tërë Dugaxhini, por edhe nga komuna e Klinës e ma larg që të grumbullohen në Isniq. Raportonim që prej 80.000 deri 100.000 vet ishin të grumbulluar në për shtëpi, në për livadë, në për çdo skut, do të thotë ishte një dramë vërtet. Kisha problem në rrugë kur dilsha, se e kisha telefonin dhe lypmin vetëm në shpresë të unë. Mendonin se çdo gjë mund të bëj me atë telefon. Kom marrë kontakte me lobin shqiptaro-amerikan, i kom njoftuar, me zyrën e Adem Demaçit në Prishtinë, kemi qendrën për informim të Kosovës, ku kishim mundësi. Mirë po, të them të drejten, kur fillun bombardimet e NATO-s, edhe shpresat paksa, sepse nuk mund të merrshim edhe informacione prej tyre. Dhe kështu, me datën 2 prill, filloi pastrimi i Kosovës, erdhi urdhri që të deportohen për në Shqipëri. Me datën 2 prill, vlerësoher prej 80.000 deri në 100.000. Dhe dolën, ne mbetëm aty. Po i shohim ato imazhet tash zoti Sinani për cilat po flasim. Po, besoni me lot në sy kam përcjell dhe thash se më në fund po bëhet edhe një Srebrenicë këtu. Por fati deshi që kaluan, ne mbetëm disa aty luftarë të informimit që ka ishim, mbetëm në fshatin, ishte vetëm një oazë në pjesën Këndëj Lumbardhit, në mes Prapaqanit, Dubovikut dhe Breliqit. U bëm 250 vetë. Ishte shkëput çdo lidhje andaj me luftëtarët e Ramush Haradinaj. Ne i qumë 2 persona që të kontaktojmë dashinac, na thanë që të mbesim aty. Ne mbetëm aty dhe filluan granatimet, nuk mundëm të bojmë ballë për 2 ditë. Dhe pastaj, pas 3 dite, në ora 10 natës, 5 minuta përpara më ka thirrë Radio Deutsche Welle. Islam
me kolegu me cilin kam punuar në televizion në Prishtinës, tha, Zek, si është situata në Dugojgjin, tha Sheran, tha rrin lidhje, lajmet e orës 22. Edhe isha i pa përgatitur në aty raportova, thash në fshatin Lubeniq u masakruan 100 persona, rreth 100.000 banori detyruan që të kalojnë në Shqipëri, situata tepër e rëndë, dhe mbetëm në atë situatë shumë të rëndë. Armatim kishim. Më në fund vendosëm që të kalojmë, me qenë se ishte e pa mundur që të rezistohet të bëjmë diçka tjetër. Dhe kalum bjeshket e nemura edhe kalum në brigadën e Rrugovës, përkatësisht në fshatin Drejlaja. Po, doa të pyes diçka me që fillove të flasësh për punën e detyrimit të qytetarëve që të largohen në mënyrë masive nga Kosova, që bëri pushteti atëhershëm. Sepse puna jonë kërkon që të përmbahemi emocionalisht kur raportojmë diçka, por në situatat e tilla është vështirë të përmbahesh nga emocionet, zoti Senonaj. Sa keni arritur që ti kontrolloni emocionet tuaja gjatë raportimit në situatat e tilla? Fal profesionalizmit, ju e dini edhe më parë, kam punu në televizion në Prishtinës, besoj se jam munduar deri në një mas. Por tash kur i ndëgjoj disa raportime e shoh si nganjëherë situata, momentet e kanë bërë të vetën. Njerëz jemi edhe ne. Po, mirë po jam mundu që në mënyrë besnike të plasoj informacionin, ashtu si është. Dhe besoj se deri në një mas ja kam arrit qëllimit. Po. Zoti Bityqi, momenti kur u vendos që trupat e NATO-s të hyjnë në Kosovë, asaj ka paraprirë një marrëveshje në Kumanov, që u nënshkrua mes komandantit të atëhershëm, generalit Mike Jackson, ish komandantit të UÇK-s zoti Takim Çeku dhe ish përfaqësues politik të UÇK-s zoti Hashim Thaçi. Çfarë pritej në ato momente? A pritej që me të vërtet do të hyjnë tashmë trupat e KFOR-it në Kosovë, sepse edhe bombardimet kur nisen me një përshtypje që do zgjasin pak ditë, po zgjasin 7-8 ditë. Marrëveshja e Kumanovës ka sjell intervenimin e NATO-s, por marrëveshja për transformimin e UÇK-s, nëse ke fjalë, është në shkup pas hyrjes së NATO-s në Kosovë me 21 qershor në autonomës. Aty kemi qenë bashkë me Abezekin, vetëmit gazetar shqiptar që kemi xhiruar këtë ngjarje. Edhe generali Jackson me bashkëpunëtorët e tij ka qenë aty, por ka qenë edhe 2 ditë përpara në shtabin e përgjithshëm zhvilluar negociatat në mes të ushtrisë shqiptare të Kosovës, përkatësisht qeverisë së përkohshme të Kosovës, udhëhequr nga zoti Thaçi, dhe zëvendës sekretarit amerikan të shtetit James Rubinit. Aty nuk kanë shkuar bashkëlet ato negociata, sepse ishte një marrëveshje që NATO kërkonte që UÇK-ja automatikisht të qarmatoset edhe të shpërbëhet. Aty kishte një rezistencë bukur të fuqishme nga zoti Jakub Krasniqi, Agim Çeku, Fatmir Limaj, zoti Thaçi dhe Kadri Veseli të tjerë, të cilët insistonin që të ruhet bërthama e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe konsideronin se Kosova nuk duhet të mbetet pa një forcë mbrojtëse përveç rolit kryesor që kishte KFOR-i në Kosovë. Ajo marrëveshje është nënshkruar në bazën e KFOR-it në Prishtinë me 21 qershor, 99-s, dhe të nesërmen gjatë ditës është zhvilluar. Janë këto pamjet për cilat do të një konferencë me gazetar nga zoti Thaçi, James Urbini dhe Agim Çeku, ku është sqaruar përmbajtja e kësaj marrëveshje, me cilën parashih transformimi dhe demilitarizimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Atë ditë pas kësaj konference, besoj që do t'i shohim edhe pamjet, për herë të parë, po tani do të shihen edhe pamjet adekuate. Për herë të parë, James Urbini bashkë me Hashim Thaçin, Agim Çekun, Xhavit Halitin, kanë dalë në qendër të Prishtinës, aty ku ka qenë mbretëria e Korzo, është afër Kornerit aty, ku është tash edhe posta e Kosovës, që pamjet e kemi tani. Edhe këtu është në shenjë të fitores së ushtrisë shqiptare të Kosovës në bashkëpunim me NATO-n, është ngrit dolli, është hapur një shishe me shampanje dhe të gjithë kemi pas emocione. Duke që kur janë të edhe zoti Bilal Sherifi, zonë Gjileta Mushkolaj. Vlora Qitauku ka qenë si përkthyese.
edhe disa ushtarë dhe Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Ishte një ditë e veçantë, gjithë kishëm emocione, për herë të parë në Prishtinën e Lirë. Këtë ditë kishëm prit me padurim, si tha dhe zekave dhe jo vetëm 2 vitet luftës, por edhe me shekujt e tërë. Konsiderohej se është kjo fitoria më e madhe e një ushtrie e cila me shumë sakrifica, me shumë dëshmor, me shumë martir, ka dhenë kontributin e vetë maksimal që ta sjellë NATO në Kosovë dhe pas intervenimit 70 ditësh të NATO-s me kapitulimin e ushtrisë dhe të policisë serbe u arrit marrëveshja që të hyjë KFOR-i në Kosovë dhe Liria shumë pritur nga populli. Sinonaj, duke qenë afër qytetarëve, duke qenë afër frontit të luftës, afër ushtarëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, gjatë asaj kohe ka qenë, po të themi kështu rregull ushtarak, besoj në gjitha ushtrisë që të mbahet nalt vullneti, niveli i ushtarëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Edhe në rast humbjesh, edhe në çfarë do situata gjatë raportimeve do duhet kishte kujdes që të mos bie niveli i vullnetit të ushtarëve të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Në situata të tilla, sepse besoj nuk ka qenë edhe lehtë të bëhen si kompromise, po them, duke marrë parasysh që do duhej vullneti i ushtarëve të mbajla. Është vërtet, në këto situata ishim në një gjendje shumë të rëndë. Më kujtohet në ofenzivat e shtatorit, kur ra Juniku, ra Gloxhani, ra mshatrat gjitha ndaj të Gryka e Ndrënicë të në Malishev, ishte situatë tepër e rëndë. Dhe u dashke televizet, ishte pa mundur që t'ju bëhet ballë një makinerie të tillë kur hyshin. Pastaj në disa vende në përdor edhe aviacioni është përdor, për shembull Logja kur është marrë me 15 gusht prej Lepit, disa vende tjera. Më kujtohet një rast, thash në fund të raportit, thash betejën e humbëm, po luftën jo. Në mbrëmje kur u transmetun lajmet, erdhi një arsimtar i fshatit aty. Tha Zek, tha çka dash të më thonë, tha çu shkem me humb ndryshe. Thash po edhe këto janë pjesë e luftës, thash edhe humbjet. Mbas luftë tha e kishe pas drejt. Do të thotë sa do pak edhe lëvizje thojsha po bëhet tërheqje taktike. Do të thotë edhe ishte taktike mirë, po ishte situata që të mbahet morali, se në ato situata ishte vështirë edhe dihet situata e ynë që shka qenë me armatime e me tjera. Gjatë bombardimeve, kur fillun bombardimet e NATO-s, javën e parë isha bukur skeptik. Thëmë drejten pse, sepse kishte shumë pak bombardime. Me siguri se kam lexuar edhe më vonë se NATO e ka marrë tensionin e Serbisë, mos rastisht po tërhiqet. Mirë po jo, më vonë fillun atëherë. Kosovë ishte një entuziazëm i madh kur nisën bombardimet, sepse parashije që Ja, 2-3 ditë, 4-5 ditë dhe do të përfundonte gjithçka. Është shumë më rëndësi se një ndihmes të madhe, tepër të madhe ka dhënë edhe Mergata jonë. Qoftë me mjete financiare, telefonin që e kisha. Atëherë mbushjet digjitale as nuk e disha çka është ajo, veç kur ishin 1000-2000 marka mbushje digjitale në telefon. Pastaj kur fillun bombardimet më thërshin, kum pas shumë kontakte me ta, edhe murojshin, fillun. Ata kanë pas mundësi edhe t'i shohin përmes CNN-i dhe mediave tjera. Bindja ju, zoti Sinonaj, duke parë atë çfarë ndodhte, masakrat e ndryshme, pabarazi në aspektin e forcave dhe armatimit që kishte Kosova në raport me Serbinë, bindja ju në atë kohë çfarë ishte? Po të thëmë drejten, neve na ka shpëtuar fati që na mbështeti Bashkësia Ndërkombëtare, Amerika dhe NATO, por edhe morali ynë. Dihet me çfarë fuqie evropiane, po thëmë botërore e ballkanike, jemi përballur. Mirë po na ka shpëtuar morali i fortë i gjithë shqiptarëve. Jo vetëm i luftarëve, por edhe i atyre nanave, fëmijëve, gjithë popullit që i ka përjetuar gjithë ato të merre. Kur po flasim për përjetimet, do të kërkoj nga regjia që mundohet na gjej pamjet kur forcat e NATO-s hynë në Kosovë dhe pritja që ju bëjnë qytetarëve është një imazh, një pamje që ka përshkruar gjitha mediat e botës ku një burr vërsulit mbi makinën e KFOR-it dhe ajo është një pamje që nuk hiqet asnjëherë nga imazhi.
dhe pritja që ja bën qytetarët e Kosovës KFOR-it në atë kohë i la të habiturve ushtarët e NATO-s. A prisnit si reporter luftën në atë kohë që do të vijaj moment që ashtu do të priteshin ushtarët që do të çliroheshin më në fund? Këto janë momentet shumë historike kur po hynë në Kosovë. Po, dhe ja, këto gjithë janë... e pretim në këtë moment, gjithë e pretim Lirinë, se lufta ishte e pashmangshme, por dihet se do të përfundonte me fitoren e popullit tonë, i cili luftonte për lirinë e vet. Edhe kjo sakrificë, kjo luftë u mbështet nga fatmir nga Amerika dhe aleatet e saj. Këto janë gjëra që NATO, kështu që pa sakrificën e popullit tonë, pa gjakun e dëshmorëve dhe pa kontributin e këtë popullit tonë, kjo luftë dhe kjo fitore nuk do të arrihej. Është interesant se këto pamje që po i shohim. Kjo është pamja për të këta njerëz për mujë të tërë kanë mbetë në përmale, në përpodrume, nuk kanë pas mundësi as dritën ta shohin. Do të thotë është gjendja emocionale e tyre, e cila është shumë arsyeshme kur hynë forcat e NATO-s, e pastaj edhe ushtria çlirimtare dhe i panë për herë të parë ushtarët e ushtrisë çlirimtare. Dhe ishte një ndjen, ishte një moment tepër i rëndësishëm për popullin shqiptar të Kosovës, pas shumë shekujsh okupimi, pas shumë vujtjesh që ka bërë gjatë gjithë historisë. Po, edhe këtë ditë, këtë datë historike e ka kujtuar edhe ambasada e Mbretërisë së Bashkuar këtu në Prishtinë dhe Ministria e Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar, të cilët kanë përgatitur një dokumentar të shkurt, po themi kështu rreth 3 minuta, ku një prej komandantëve të parë të ushtrisë britanike që ka qenë në Kosovë ka rrëfyer për atë se si ka ndodhur. Ju ftojmë që ta ndjekim bashkë këtë material dhe do të kthehemi prapë në studio. 19 years ago today, at dawn on the morning of the 12th of June 1999, Royal Air Force helicopters lifted British troops across the border from Macedonia and into Kosovo. I was the company commander of No. 1 Company, 1st Battalion Irish Guards. We were the first armoured infantry company group into Kosovo. And we came through the border crossing behind me. From Kačanik, we began to spread out, some of us towards the airport and others towards Pristina. The Russians had moved down from Bosnia and through Serbia in a sort of coup de main operation to take the airport ahead of NATO. And so we pulled back and sat to the south of it. Pristina was occupied on the 13th by the Irish Guards, and NATO began to establish its foothold in Kosovo. That first day was quite extraordinary. Driving up the route, passing through villages and towns, seeing people coming out of their houses, the look of confusion, excitement, disbelief, and then pure joy at seeing us coming in. And their reaction to us, the flowers thrown in our vehicles, the cheers, it was amazing. It completely and utterly elated all of us. And it gave purpose to what we were doing. It brought the reality that the move into Kosovo was about people, ultimately about people. I've often thought about that first day. I've often thought about my entire time in Kosovo. It was a very defining moment for me, and I think for many of my soldiers. 19 years later, the British commitment to Kosovo remains. We still have troops stationed here. The bilateral relationship is as strong as it ever has been. And it all stems from 1999. And it was a real privilege to be there and to be here today. Një kronikë jashtëzakonshme kjo e këtij komandantit të forcave britanike në Kosovë, e pam si i përshkruajti edhe ai emocionet dhe si ishte ndjeri habitur dhe i pikëlluar me atë çfarë kishte parë gjatë kohës sa kishte hyrë në Kosovë, por edhe reagimin e qytetarëve të cilët i kishin pritur. Por një gjë të cilën e mora si shënim këtu është se e quajti që forcat ruse kishin tentuar, siç e thaj, të bënin një lloj grushteti për të pushtuar aeroportin e Prishtinës. Ishte një situatë kogja e komplikuar kjo zoti Sinani në atë kohë. Nuk kam qenë atëherë në Prishtinë, mirë, po
vërtet, si që të regojnë edhe ka pasë edhe kronikat përgatitura, ka qenë një situatë tepër e rëndë, sepse forcat ruse kishin shpejtuar me qëllim dhe aty falë edhe gjaktëtësisë dhe menqurisë edhe profesionalizmit të Michael Jackson, sepse ka mujtë të eskaloj situata tepër rëndë. Forcat ruse nuk kanë qenë vetëm në aeroport Prishtinës, por kanë qenë dhe në qendër Prishtinës. Kam parë disa imazhe pikërisht atë sheshin Zahir Pajaziti aty, kur popullata serbe i ka pritë si shpëtimtar, edhe me të vërtet ka qenë situatë e rëndë për këforin një sfidë e madhe, për këforin se si të veproj. Mirë, do t'ju lutem të komentojmë këto pamje, nëse mund të kemi në gjithë ekranin. Po, këto është momenti kur i larguan forcat serbe nga Kosova dhe duke provokuar sigurisht. Po, me këto shenjat e çetnikëve, ata e dinin se do ta humbnin luftën, edhe mirë po, prapë vazhdonin të terrorizonin popullin tonë. Ju e dini masakrat më të mëdha kanë ndodhur gjatë kohës së bombardimeve, edhe masakra i Zbicës, edhe masakra tjera Dugagjene edhe në Lap, ka qenë masakra e Dyzit dhe shumë masakra tjera. Ata jenë hakmarrë në popullatën civile, sepse s'kan pas zemër që të ballafaqohen sulmeve të ushtrisë së Kosovës dhe sulmeve të NATO-s. Është interesant në i po të ndërhy se të masakrat në shumë imazhe në televizionin shqiptar, por edhe drejtori i përgjithshëm i televizionit shqiptar, zoti Imazhi. Po, dhe kam një pyetje për fund për të dy, nëse mund ta kujtoni sot momentin më të vështirë gjatë kohës kur ju bëni detyrën tuaj të raportimit gjatë kohës së luftës. Ju kujtohet zoti Senale? E di që të gjitha kanë qenë vështira, por ndonjë prej tyre që ka qenë më delikate për ju. Të thëmë drejten, ka pas shumë situata të cilat duhet të veçohen, por edhe pak po e lidhe me parë, ne, sidomos gazetarët e terenit që kemi mbet në zonat e luftës, kemi dhonë një kontribut, po thëmë, edhe pak më të madhë. Pse? Lajmet tonë e në riprodhu edhe prej agjencioneve tjera, edhe prej gazetarëve që kanë qenë në Prishtinë, do thëtë ato ishin bazat. Pastaj njoftonim përveç shtëpisë informative ku isha i obligum, edhe televizionet tjera, edhe njerëz me ndikim, i përmendë pare forcat ruse. Forca ruse ka pas edhe gjatë luftimeve. E dini rastën Strec, kur i kemi përgjue të dhonë komandën në gjuhën ruse. Më ka thirë u përmend zonja Mushkolaj. Ajo kishte kontakte me këfarën të, edhe shpesh kërkonte nga une që ti konfirmoj ato të dhona. A janë të vërteta. Dhe, po them, në këto situata ka qenë shumë vështirë, por jam shumë krenar që i kom taku një periudhë të tillë, edhe sikur unë mos isha dikush e kishte kryer atë. E kemi dhonë në ato situata. Po shpresoj. A mund ta veçosh ndonjë moment ku për juve ka qenë i komplikuar, delikat, kur keni menduar se aty mori fund gjithçka, apo aty shpëtuam? Në ofenziven e shtatorit, përsëri atëherë nisni që u bën një oazë ku grumbullonte popullsia civile. Dhe u rrethum. I dhash lajmet, njoftova gjitha qendrat, thash, për çdo moment pritet të bëhet një masakër, një Srebrenicë. Fati deshi që, siç kom lexuar edhe prej lobit shqiptaro-amerikan, atje kanë intervenuar se nisni që po pritet një masakër e madhe të bëhet, dhe ndikimi i faktorit amerikan dhe tjerë kanë arrit. Ka ardhur verifikuesi ose besën mbrëmje, sepse Miloševići ju ka thonë nuk është e vërtet se nisni që janë 80.000 banorë. Kur e ka konfirmuar, ju kanë dhënë urdhën. Nisni që janë përmi 80.000 vetë, edhe i një ka dënë bo masakër. Thot nesër në ora 2, marë verifikues të OSB-s. Në mëngjes, ka hy një tank i madhë për mes fshatit. Në gjuhën shqipe, kush nuk është banori i Sniqit, bënu gati duhet me lëshua. Kanë ardhë paradite me qindra autobus. Shumica kanë ardhë drejtin Prishtinës, tjertë në Gjakovës. Kur është bo pas dita, ka ora 4 pas dite, nisni që kanë qenë vetëm banorët e Sniqit. Do më thonë, kjo ishte një situatë ku u shpetu popullsia, flitej atër se ndoshta, nëse kishte ndodhur ajo masakër me tërat masë të popullsisë, ndoshta ishte bërë më herët edhe intervenimi i NATO-s dhe shpetun popullsia. Të merë ishte me i pa njerëzit,
fëmijë, nanat, lindëshin në përarat misit, kom pa kanë lindë fëmija, kanë në ato situata jenë të papërshkrueshme. A ka pas situata si nëna kur nuk keni ditur se çfarë do të raportoni? Po, të thëmë drejtën, unë i përgatitësha materialin gjatë dite, dhe atër këto isha me televizion atje masë në vajramin e tjerë, kur ishin kujtësar. E kam fjallën kur ke pas situata tilla, Po, gra duke lindur në përfusha, në përara të ndryshme, ndërkohë bombardime, masakrime, gjithandej dhe njeriu dëshpërohet, dhe një moment ku dëshpërohet. ka pas, kur është bërë në shtator ofenziva, jam tërhek në një fshat tjetër, për një javë nuk kam raportuar. Dhe atje në mërgime të afërmit e mi që ka ishën atje, gjithë kishin menduar se jam i vrarë. Mirë po, më lodha forcë prapë dhe edhe njësite ushtrisë lirëtare fillun të aktivizohen edhe vazhdova prapë. Po them, merita me madhe e përmandëm Amerikën, Evropën, Shtetet e Bashkuara, NATO-n dhe Ushtrinë Çlirimtare Kosovës, por ndër meritat më të mëdha të çlirimit të Kosovës dhe të kësaj lirie që e gëzojmë sot janë ata 10 apo 12.000 banor, ushtarë të ushtrisë lirimtare, dëshmorë të cilët e dhanë jetën dhe ne e gëzojmë sot këtë liri. Mirë po, duhet shtrohet pyetja, a është arrit apo bëjmë sa duhet ne për të quar në vend amanetin e tyre. Unë si gazetar po mendoj se jo, por po shpresojmë se një ardhme dhe këto faza tranzicionit do të arrijet edhe ajo. Zoti Bityqi, a mund të veçoni ju në një moment që ju ka mbetur në kujtesë qoftë për të mirë, qoftë për të keq gjatë kësaj periudhe? Po, ka shumë momente, edhe të mira dhe të vështira. Prej momente më të mira, që kom di vetën krenar, ka qenë momenti kur për herë parë kam realizuar bashkë me Bezekën në paraqitjen e parë publike të zëdhënësit të ushtrisë lirëtare të Kosovës, zotit Jakub Kasniqi, në Klesk, në odën Hafir Shalës, pranit e Fatmi Limajt dhe Ferhat Shalës. Ishte një kënaqëri e veçantë sepse ishte paraqitja e parë publike e zëdhënësit dhe kisha nderin që të realizoj këtë. Momente tjera të vështira kanë qenë kur kam gjeruar emisionin e parë për televizorin shqiptar në Drenicë, në fshatin Ronik të Skënderajt, bashkë me Sandokanin, dëshmorin e kombit, Jetullah Gjecin, Shaban Shalën, Ramadar Kaskini, disa shok, kemi qenë aty duke gjiruar bashkë me Abazin dhe në një moment nga pozicionet e forcave serbe arrin plumbat. Edhe aty kemi të gjiruar edhe në kamerë, për fatin e ka shpëtu, sidomos mua Abazit që kemi qenë në pozicionin edhe s'kishëm përvojë ende të luftës. Po në moment tjetër i vështirë ka qenë edhe kur kam shkuar nga zona e Drenicës në Dugagjin, ka qenë shumë vështirë të kalohet ka Karalani, rruga dhe Rakovina aty. A ju ka ndodhur të takoheni bashkë të luftës? Po, jemi takuar në ngusht, në fshatin e Zekës, edhe aty kemi qenë më vështirë kur kemi kaluar asfaltin aty rruga për Gjakova dhe kemi kaluar në Karalan, ka qenë sepse shpesh aty organizoheshin prita, edhe aty pastaj jemi takuar edhe me zotin Ramusharedinën në lukën e Baranës, ka qenë pikërisht betejë e Logjës, edhe pastaj marrëveshje me te kemi shkuar në Glogjan, atë kishte rënë Glogjani, kemi gjiruar ato imazhet bashkë me Mrush Xhemalin edhe Faton Mehmetajn, edhe në Rizniq, edhe në Glogjan, edhe në Lumbardh, edhe në zonën fshatë të tjera të Dugagjinit. Ka qenë momente shumë të vështira, por mund të them se kemi arritur që ta kryejmë detyrën profesionale dhe jo vetëm profesionale për të informuar opinionin se çka po ndodh në Kosovë, kush po lufton, sakrificën e popullit, sakrificën e luftarëve të lirisë dhe mbështetjen e miqve tanë ndërkombëtar, sepse kam pas rast të iniciojë edhe takimet e shtabit përgjithshëm të ushtrisë lirëtare të Kosovës në Dragobil me ambasadorin Hill, me ambasadorin Petrić, para konferencës së Rambojes, aty ka qenë marrëveshjet për të marrë pjesë Kosova në Ramboje dhe në Paris. Bashkim vetëm një ndërhyrje, nëse me pyetni cili është me momenti më i lumtur gjatë luftës kur kam raportuar, po ju them dihet, sepse është e natyrshme që ne gazetarët sidomos ata të cilët i kemi përjetuar, ato duhet t'i thojmë të gjitha, edhe ato të mirat, por edhe disa vështirësi që ne kanë përcjell. Dihet se në Dugagjin,
kemi pas disa probleme, disa farkime të pa nevojshme të thëmë drejten, pra dita me lumtur imja është mbledhja e 20 gushtit prapaqen, kur është unifikue faktori edhe ushtarak, që i printëra Musharadinaj, por edhe i me të zemen ishin komandantët e gjitha fshatrave të Dugagjinit dhe u boni frym, u pajtun që të bëhet luftë për bashket, dhe kjo thënë po bëhet në frymen e mbledhjes së Oslos, ku ishin pajtue që të bëhet pajtimi dhe të luftohet armiku, po marë parasysh çfarë përkatësie, çfarë fraksioni i takon. Do thotë, jo vetëm për ne të luftës që ka ishim, por e gjithë popullësia edhe fëmijët u boni atmosferë ishte tepër, do thotë, ishte i rëndësishëm pajtimi dhe ato inatët pa nevojshme që ka ishim. Unë deshte të shtoj se në momenti im shumë i lumtur ka qenë 14 qershor i vitit 99, kur për herë të parë kam qenë në prizrenin e Lirë. Prizreni si kryeqendër e gjithë shqiptarë në kohët ma hershme të kohën e lidhjes shqiptarët Prizrenit, ishte një përjetim i veçantë, sepse aty nuk shihnim forca serbe, shihnim luftarët e Lirisë dhe forcat e KFOR-it. Takimi me kryetarin e parë të Prizrenit, zotin Kadri Kryziu, dhe biseda me te për televizion shqiptar ishte një përjetim i veçantë për mua dhe Abazekën. Konsideroj se qeveria Kosovës dhe institucionet tjera të Kosovës duhet të bëjnë më tepër për të pasqyruar tërë sakrificën e popullit shqiptar, rrugtimin e popullit shqiptar shumë të vështirë deri te Liria, dhe ne kemi të gjitha ato gjerime, imazhe kemi arritur t'i ruajmë, dhe këto ditë jam duke punuar më të madhe që të digitalizohen këto gjerime, dhe je kam dorëzuar projektin qeverisë të Republikës së Kosovës, shpejt edhe Kuvendit të Republikës së Kosovës, institucionet tjera dhe të dorëzoj komplet projekti për një seri dokumentare përmes së cilës deri në qershorin e vitit të ardhshëm, kur bëhen plot 20 vite nga çlirimi i Kosovës, të transmetohen dokumentar që pasqyrojnë sakrificën e popullit të Kosovës, rezistencën e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe kontributin e bashkisë ndërkombëtare kryer me Shtetet Bashkuara të Zoti Bityqi, zoti Sinonaj, faleminderit shumë që ishi sot në imazh dhe treguat to rrëfime mjaft interesante gjatë raportimit tuaj në kohën e luftës në Kosovë. Shumë njerëz mund t'ua kenë zili dhe lakmi për atë çfarë keni përjetuar dhe raportuar në atë kohë, keni bërë një punë të madhe padyshim. Faleminderit, shëndet dhe suksese të dy. Faleminderit. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e imazhit. Biseduam me dy gazetarë që kanë raportuar gjatë kohës së luftës në situata shumë të vështira dhe delikate. Do të ketë marketing pas marketingut. Kolegja Arlinda Seda do të flasë për ditën ndërkombëtare kundër punës së detyruar të fëmijëve. Fillimisht marketing.